Bekimbici Top News. Prej disa ditësh po vlojnë akuza lidhur me një kull disa kaçe, le të themi rreth 200 metra që do të ndërtohet në njën nga lulishtet e kryeqytetit, në vendin një orë ndryshe si ish gropa Hajdin Sejdis, ndërkohë që ka akuza që djali juaj, zotit Shkelzen Berisha, është njën nga përfituesit. Nga ana tjetër, ka edhe akuza publike të drejtuara ndaj jush që nuk keni lejuar deputetet e Partisë Demokratike për të denoncuar dhe reaguar pasi ndërtuesi apo pronari, njën nga pronarët e kësaj kule, ka financuar foltoren dhe të gjitha disa aktivitetet tuajat. Sa të vërteta janë këto akuza dhe cilje shëndrimi juaj? Shpifje dhe trillime të mirëfilta nga guzhina fuga dhe liaj. Së pari, e gjithë përpjekja është të krijojmë një zhurmë për të shuar flakt e djegësit të Tiranës që nuk ekziston. Pse e them këte? E them këte, një, gjatë qeverisjes Partisë Demokratike, Sali Berisha nuk ka dhënë asnjë leje për asnjë kull. Plani që ka miratuar Këshilli Kombëtar i Rregullimit të Territorit në vitin, në mos gaboj, 2012 ose diçka, ka qenë për ndërtimin e ndërtesave me lartësi 6 gjerë në 8 katë në të gjithë territorin e Tiranës. Ata që përpiqen të m'atribuojnë mua, ata janë shpifarak të mirë, së pari. Së dyti, në qofë se Edi Rama paska dhanë leje për Shkelzen Berishën, duhet ke shkumbur çdo mendje, duhet bësh shpif si kalibrit të Ymer Bazës apo Carlo Bolinos, që të nëzjerish shpifjet e tila. Me gjithate, eftoj Edi Ramën të anulloj me njëherë lejen. Së treti, Partia Demokratike del sot me deklaratë e saj, në të cilën paraqet çështjet e thella ligjore që ekzistojnë për atë ndërtim me pronarët në respektimin e vendimit të gjykatave etj. Pra, nuk bëhet Partia Demokratike ta ketë qartë cili do. Nuk i dikton dot kush agjendën asaj, përveç se vetë, sikundër s'kërkon të diktojë të tjerëve. Pra, përpiqesh të mbulosh me shpifje trillime se kulla nuk është përmendur, apo këto, pse del, këto janë gjëra të mjera, të dështuara, s'kan asnjë lidhje, apo fajle ka Saliu për kullat. Unë nuk kam dhënë asnjë kull, dhe nuk do jipja asnjëherë, pik. Kaj, përveç se, po të zgjidhe një zonë, se do t'jemi hapur, po të zgjidhe një zonë pa ndërtuar, ku mund të ndërtohej një kuartier i ri, që shpreh arkitekturën bashkohore, të cilën unë sigurisht nuk e kundërshtoj. Faleminderit.